Zonja dhe zotrin, përshëndetje, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve këtu në Alpo Televizion. Sot përnder të ditë lindjes Enver Hoxhës është mbajtur në shtëpinë e tij në lagjën Sokaku i Tmarrve. Në këtë aktivitet pjesëmarrës kanë qenë simpatizantë të ndryshëm të udhëhesit Enver Hoxha si dhe të Partisë Komuniste. Enver Hoxha lindi në Gjirokastër, qytet në jug të Shqipërisë, me 16 tetor 1908. Babai i tij ishte një nëpunës i thjeshtë që për shumë vjet kishte qenë emigrant në Amerikë. Nëna ishte një grua e thjeshtë shtëpiake. Një influencë të madhe në edukimin e Enver Hoxhës pati xhaxha i tij Hysen Hoxha, një burr që për atë kohë ishte një revolucionar i vërtet. Ai përfaqësoi Gjirokastrën me 28/11/1912, ditën e shpalljes së pavarësisë kombëtare në Vlorë, ku kurorëzua vullneti i popullit shqiptar për të qenë i lirë dhe i pavarur nga perandoria otomane. Më vonë qëndrimi i tij kundër regjimit reaksionar të mbretit Zog influencuan më tej në formimin politik të Enver Hoxhës, që në moshën 16 vjeçare ishte ndër iniciatorët e parë si dhe sekretari i shoqatës studenti të Gjirokastrës, shoqatë me shpirt dhe aktivitet revolucionar e demokratik. Udhëhoi që protestën e studentëve progresiste kundër vendimit të qeverisë për mbylljen e shoqatës. E lë Gjirokastrën e shkoi në Korçë ku vazhdon studimet në liceun francez. Në këtë qytet lexoi për herë të parë manifestin e Partisë Komuniste, shkruar nga Marx Engels, dhënë nga punëtori revolucionar Koçi Bako. Në këtë periudhë njihet për herë të parë me idetë e revolucionit socialist të tetorit, si dhe me ato të revolucionit francez, të cilat u entuziasmuan pamas në verën e vitit 1930. Përfundoi me rezultate të shkëlqyera studimet në Fakultetin e Shkencave Shoqërore në Montpellier të Francës. Vona i do të bëjë udhëheqësi komunist i Shqipërisë nga viti 1944 deri në vdekjen e tij në vitin 1985. Regjimi i Hoxhës pas viteve 1970 u karakterizua nga ndjekje strikte e ideologjisë antirevizioniste marksizëm-leniniste. Vitet e fundit të jetës ishin rënduar për Hoxhën për shkak të diabetit që ishte diagnostikuar shumë vite më parë. Ai pasoi një infarkt në zemër në vitin 1972, më pas një tjetër në vitin 1973, ndërsa vdes në vitin 1985 më 11 prill. Ndërsa i ka marrë disa tituj nderimesh si hero i popullit për merita në udhëheqjen e Lanç, hero i popullit për luftën e tij, hero i popullit për luftën e tij në mbrojtjen e socializmit, hero i punës socialiste, medalja e çlirimit, urdhri heroit kombëtar Jugosllavi 1946, urdhri i Leninit. Sot përnder të tij dhe të ditëlindjes së tij është mbajtur në shtëpinë e tij në lagjën Sokaku i Tmarrve një aktivitet ku pjesëmarrës kanë qenë simpatizantë ndryshëm të udhëheqësit Enver Hoxha dhe Partisë Komuniste. Kërkesa që mendoj të i përsëritim si një detyrë historike. I drejtohemi kryetarit të bashkisë zonjë Zamir Arami, kryetarit këshit bashkisë zotit Roland Karadhi, për djenim ministrës kulturës zonjës Mirela Kombaro, Komiteti Partisë Komuniste të Rëtë Gjirokastë, drejtohet juve në emër të komuniste e simpatizantve të shumë familje dëshmorëve e veteranëve të rrethit. Kërkojmë që të rivlerësohet figura mallore komandanti legendar e ullëzit të Partisë së Popullit Shqiptar për 50 vjet të nderuarit, të lavdishmit, të paharruarit, shokut Enver Hoxha. Për këtë kërkojmë dhe kemi besimin në autoritetin tuaj në tre pika emergjente që duhet të aprovohen edhe nga ana juaj si institucion. 1. Emërtimi i rrugës Enver Hoxha nga qafe pazarit te fundi i lagjes Paloto që ka qenë dikur. 2. Të rikthehet në identitet Muzeu i Luftës Antifashiste Nacional Shkrimtare të shtëpia e Enver Hoxhës. 3. Të rivendoset busti i shokut të Enver tek vendi ku ka qenë më parë pran kodrës së obeliskut. Kjo vendos një të drejtë të mohuar padrejtisht dhe është në nderin tuaj që të ringroni e të mbroni vlerat, se kështu ngroni vetë dinjitetin e nderin e kombit shqiptar, Komiteti Partisë të Rrethit Gjirokastrës. Faleminderit ju. Fushata kundër dhunës në familje ka startuar në Gjirokastër në një bashkëpunim nëpërmjet prezentës së OSB-s në Shqipëri dhe bashkisë së qytetit. Fushata kundër dhunës dhe familje ka startuar në Gjirokastër në një bashkëpunim ndërmjet prezencës së OSB-s në Shqipëri dhe bashkisë. Tereza e Rumbullakët, eksperienca lokale në përmirësimin e strukturave të koordinimit, është aktiviteti i parë që do të pasohet me shumë të tjerë përgjatë 3 ditëve në vazhdim. Gjatë fjalës në këtë tryez, kryetaria e bashkisë zonja Zamira Rami theksoi angazhimin e plot të bashkisë Gjirokastër në çdo sfidë. Gjatë këtyre 3 ditëve, Gjirokastra do të jetë kryeqyteti një kauze tepër të rëndësishme, por njëkohësisht edhe një sfidë shumë të vështirë, siç është lufta kundër fenomenit të dhunës në familje. Për fat të mirë, rajoni jugor dhe bashkia Gjirokastër nuk janë në hartën e zonave më problematike të theksuar për sa i përket dhunës në familje, por nuk mund të themi se ky fenomen nuk është prezant. Shpeshherë kush nuk e ka ndier në mënyrë të drejtpërdrejtë dhunën e të gjitha formave mbi veten e vet, harron që viktimës saj mund të jetë njerëz të dashur, të afërt apo të njohur.
Në këtë kontekst, nuk mund të jemi as mbyllur dhe as indiferent ndaj kësaj plage kaq të rëndë të familjes shqiptare dhe shoqërisë sonë, u shpreh zonja Zamira Rami në fjalën e saj. Në mbështetje të kësaj fushate, postera të shumë t'ja vendosur qendrën nëpër qytet, është koha që të gjithë qytetarët të ndërgjegjësohen rreth këtij fenomeni kaq fatkeq që ka prekur çdo shtresë të shoqërisë shqiptare. Sot në Gjirokastër, në rrjedhim të fushatës kundër dhunës në familje, është mbajtur një takim ku të pranishëm kanë qenë kryetari e bashkisë zonja Zamira Rami, prefekti zoti Flamur Bime, drejtori policisë së shtetit zoti Jaki Çako, zëvendës kryetari OSB-s Robert Wilton, drejtori përgjithshëm për krimin organizuar Adrian Sipa, si dhe drejtori policisë së qarkut Arjan Arapi. Dhuna në familje, ky fenomen vazhdon të trajtohet nga shumica e popullsisë si një problem privat, që i përket vetëm familjes dhe jo shoqërisë. Megjithë punon ndërgjegjësuese që është bërë veçanërisht gjatë 10 viteve të fundit për të sensibilizuar publikun, qëndrimi ndaj dhunës nuk ka ndryshuar shumë. Vështirësia e studimit të fenomenit rritet edhe më shumë po të kemi parasysh se fenomeni ndodh prapa dyerve të mbyllura. Socializimi i grave dhe burra në shoqërinë tonë dhe caktimi i grave në role dhe pozita inferiore që i bëjnë gratë të varura ekonomikisht, i bëjnë gratë më vulnerabël ndaj dhunës së burrave me të cilët jetojnë. Ky viktimizim i grave nga bashortët e tyre përforcohet nga gjendja ekonomike, mentaliteti dhe tradita. Ndërgjegjësimi jo i mjaftueshëm i njerëzve mbi dhunën në familje, por edhe nga mungesa e një ligji specifik për dhunën në familje. Dhuna në familje është një problem që prek të gjitha shtresat dhe grupet e shoqërisë, pa dallim race, etni, niveli ekonomik, zonë gjeografike, besimi fetar, moshë. Efektet fizike dhe psikologjike të dhunës përfshijnë çdo fushë të jetës. Ajo mund të çojë në izolim social, sjellje jo sociale, vështirësi ekonomike dhe transmetim. Shteti shqiptar në kuadrë të detyrimeve ndaj shtetasve të saj duhet të respektojë, mbrojë, plotësojë dhe promovojë të drejtën e gjithë shtetasve për të jetuar një jetë pa dhunë të modelit të dhunshëm tek fëmijët. Të dhëna tregojnë se një numër i konsiderueshëm grash, viktima të dhunës në familje, e kanë përjetuar atë që në familjen e origjinës. Viktima tregojnë se edhe nënat e tyre janë abuzuar njësoj nga bashortët dhe kur nuk e kanë kundërshtuar atë. Megjithatë, sot të gjithë kanë mundësinë të thonë stop dhunës dhe të denoncojnë çdo rast. Për sensibilizimin të mëtejshëm të kësaj nisme, është mbajtur sot në Gjirokastrin një takim ku të pranishëm ka qenë kryetaria e bashkisë zonja Zamira Rami, prefekti zoti Flamur Bime, drejtori i policisë së shtetit zoti Haki Çako, zëvendës kryetari i OSB-s Robert Wilton, drejtori i përgjithshëm për krimin organizuar Ardian Çipa si dhe drejtori i policisë së qarkut Arjan Arapi. Në fjalën e tij zoti Wilton ka përgëzuar drejtorinë e policisë së shtetit për masat e marrë në vend. Mesazhi që u përsëri këtë aktivitet ishte vetëm një: mos hesh, denonco dhunën në familje. Operatori shpërndarjes së energjisë OSHE për herë të parë pas 5 vitesh nuk do të kërkojë si vjet pranë organit të rregullator rritjen e çmimeve të energjisë për vitin 2016. Operatori i shpërndarjes së energjisë OSHE për herë të parë pas 5 vitesh nuk do të kërkojë si vjet pranë organit rregullator rritjen e çmimeve të energjisë për vitin 2016. Burimet nga OSHE bëjnë me dije se nga ana e kompanisë është parashtruar detyrimi ligjor për rishikimin e tarifave nga enti rregullator i energjisë, por nuk i është kërkuar këtij institucioni ndryshim çmimi për 2016-ën. Të drejtën për të miratuar ndryshim të çmimit të energji e ka vetëm ERE, në bazë të analizë që u bëhet propozimeve që vinë nga operatorë shtetëror apo privat të sektorit. Duke filluar nga viti i ardhshëm në Shqipëri mund të hapen shkolla fetare private. Vendimi më i fundit i qeverisë i jep të drejtë institucioneve private që të hapin kopshte, por dhe shkolla të mesme me karakter fetar apo aty ku mësimi zhvillohet në gjuhët e huaja. Duke filluar nga viti i ardhshëm në Shqipëri, mund të hapen shkolla fetare private. Vendimi më i fundit i qeverisë i jep të drejtë institucioneve private që të hapin kopshte, por edhe shkolla të mesme me karakter fetar apo aty ku mësimi zhvillohet në gjuhët e huaja. Kjo është era e parë që në Shqipëri do të ketë institucionet fetare edhe për fëmijët e vegjël. Institucionet e arsimit para universitar privat, në të cilat zhvillohen edhe lëndë fetare apo ku mësimi zhvillohet edhe në gjuhët e huaj, janë institucionet në varësi të Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, duke filluar nga kopshtet, arsimi parashkollor, shkolla e arsimit fillor, shkolla e arsimit mesëm, të ulët, shkolla e arsimit bazë dhe shkolla e arsimit të mesëm të lartë, përsakton vendimi i qeverisë. Në datën 15 tetor në qytetin e Tepelenës, në bashkëpunim me Organizatën e Veteranëve dhe Bashkinë Tepelen, u mbajt një ceremoni për nder të heroit të popullit Xheladin Beqiri. Në datën 15 tetor në kujdesin e bashkisë Tepelen, organizatës e veteranëve dhe organizatës e dëshmorëve u bë e mundur aktiviteti për heroin e popullit Xheladin Beqiri.
ku morën pjesë dhe gjimnazia Bashkëshehu me mësuesit e historisë. Në këtë aktivitet përshëndeti dhe kryetaria Këshillit Bashkiak Admirela Tefa. Xhelalim Beqiri lindi në vitin 1908 në Preving të komunës Gjilan të Gjakovës. Ai ka dhe një kontribut të madh në historinë e popullit fal heroizmit të tij të pashoq. Në vitin 1942 ai u bë pjesë e çetës partizane të Kurveleshit, duke marrë dhe pseudonimin Karadaku në kujtim të maleve të vendlindjes. Në luftën e Meshgoranit ai kontribuoi në vrasjen e bersialerëve të Duçes. Xhelalim Beqiri ka patur një jetë përshkuar mes luftrash, bëmash, arritjesh dhe fitoresh të shumta. Për të çmuar meritat e tij të luftës është dekoruar me titujt Heroi i popullit, Urdhri i flamurit dhe Ylli i partizanit. Gjirokastër arrestohen dy shtetas në flagrancë për drejtim mjeti pa leje, drejtim mjeti në gjendje të dehur. Arrestohen dy shtetas në flagrancë për drejtim mjeti pa leje, drejtimi dhe drejtim mjeti në gjendje të dehur. Nga ana e specialistëve të policisë rrugore në datë 14/10/2015 u bë arrestimi në flagrancë i shtetasit Robert Demçaj, 41 vjeç banues në Gjirokastër. Arestimi i tij u bë pasi më datë 14/10/2015 rreth orës 19:00 në lagjen Gërhot Gjirokastër u kap duke drejtuar pa leje drejtimi mjetin tip Renault me targa Gjirokastër 0264A. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Gjirokastër për veprën penale të parashikuar nga nëni 291 i Kodit Penal, shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor. Gjithashtu në datë 15/10/2015 u bë arestimi i shtetasit Admir Sheu, 38 vjeç, banues në Gjirokastër. Pasi rreth orës 23:30, ky shtetas po drejtonte në gjendje të dehur autoveturën tip Audi me targa AA933KF në rrugën e lagjes punëtore. Si pasojë e gjendjes së dehur, ky shtetas është përplasur me trafiknerësen e rrugës duke pësuar dëmtime të lehta. Materialet e ngarkim të këtij shtetasi i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Gjirokastër për veprën penale, drejtim mjeti për mënyrë të paregut dhe në gjendje të dehur, parashikuara nga neni 291 i Kodit Penal. Kualifikimi historik i Shqipërisë në Euro 2016 ka bërë jehone edhe në Turqi, teksa në një emision gjatë debatit ka nxjerr flamurin Kuqezi duke deklaruar se Kuqezinë ka luajtur me zemër dhe kanë merituar suksesin. Kualifikimi historik i Shqipërisë në Euro 2016 ka bërë jehone edhe në Turqi, teksa në një emision gjatë debatit një analist ka nxjerr flamurin Kuqezi duke deklaruar se Kuqezinë ka luajtur me zemër dhe kanë merituar suksesin. Historinë në këto kualifikuese e ka shkruar Shqipëria, pasi që futbollistët e trajnerit tyre merr vetëm 1/10 e parave se sa marrin lojtarët e Turqisë. Futbollistët shqiptar kanë luajtur me zemër dhe dinjitet për atë dhe tyre, deklaroi ai. Në këto momente do të ndjekim një blog informativ nga Bota. Sulmet ajrore të Rusisë janë shumë pranë shkatrimit të grupit terrorist të Shtetit Islamik të ISIS-it. Lajmi është konfirmuar nga Ministria e Mbrojtjes Ruse, e cila e ka theksuar se gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 41 fluturime, ku raportohet se janë shkatruar 40 baza të grupeve terroriste. Zëdhënësi i Ministrisë së Mbrojtjes së Rusisë Igor Konashenkov tha se avionët bombardues kanë kryer sulme ajrore në disa nga zonat e kontrolluara nga ISIS në Siri. Sulmet ajrore kanë goditur disa punëtorë të përdorura nga grupi terrorist ku kanë mbajtur edhe armë, makineri dhe eksploziv, të cilat i përdorin për të kryer sulme vetvrasëse me bombë, u shpreh Konashenkov. Gjithashtu autoritetet ruse raportojnë se gjatë sulmeve janë shkatruar dhe bombë armë dhe furnizime të naftës, si dhe është shkatruar një qendër trajnimi të militantë në provincën Idlib. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë refuzuar propozimin e kryeministrit rus Dmitri Medvedev që dy vende të ulen në një tryezë bisedimesh për çështjen e Sirisë. Zëdhënësi i Shtëpisë së Bardhë Josh Earnest e ka cilësuar kërkesën e Moskës për të bashkëpunuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në aspektin ushtarak në Siri si një shenjë dëshpërimi. Presidenti rus Vladimir Putin kishte propozuar një vizitë të kryeministrit Medvedev në 13 tetor në Washington, ndërsa kjo është refuzuar menjëherë nga Shtëpia e Bardhë. Ne nuk jemi të interesuar të ulemi për këtë çështje, për aq kohë Rusia nuk është e gatshme të ketë një arsyetim konstruktiv në përpjekjen tonë për të përbashkët kundër Shtetit Islamik. Rusia ka agjendën e saj. Sipas Josh Earnest, Putin po mbështet vetëm presidentin sirian Bashar al-Assad e nuk po ndërmerr sulme kundër Shtetit Islamik.
Bashkimi Europian dhe Turqia kanë arritur një marrëveshje për sa i përket emigrantëve. Gati 600.000 emigrant kanë arritur në vendet e Bashkimit Europian këtë vit nga deti. E shumë prej tyre udhëtojnë nga Turqia. Gjatë takimit në Bruksel, liderët rënë dakord për bashkëpunim me Turqinë për të frenuar fluksin e emigrantëve. Në samit është rënë dakord për shpejtëzimin e liberalizimit të vizave për Turqinë, si dhe hapjen e kapitujve të ri në negociatat e antarësimit për Turqinë në Bashkimin Europian. Turqia kërkoi gjithashtu nga Bashkimi Europian 3 miliard euro ndihmë, ndërsa për këtë Kancelaria Gjermane Merkel tha se shtetet e BE-s janë duke shqyrtuar. Presidenti i Komisionit Evropian tha se bisedimet mbi shumën e parave që do të jepin Ankaras do të vazhdojnë edhe gjatë ditëve të ardhshme, ndërsa gjatë fundjavës Merkel do të udhëtojë në Turqi. Ka ende shumë detaje për të diskutuar, por nuk mund të themi se nuk kemi arritur asgjë, deklaroi Kancelaria Gjermane. Shikues të nderuar, ka qenë gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Bashmirëpafshim.